sot jam thirrë për shkak të padisë së dytë që kam bërë. Po. Kësh padia në lidhje me bazën gjetare të shëngjinit. Kë keni kërkuar? Për këtë është i gazuar ish shefi shtabit përgjithshëm General Major Barjan Begaj, ish komandi i forcës gjetare Gjarë Brigade Ilir Gjepegjia dhe ish komandi i policisë ushtarake Kolonel Tim Kurti. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Ka lejuar ndërtimin në pronën e ushtrisë në një godinë 4 kaqe. Çfarë formë ligjore kanë gjetur për të lejuar këtë ndërtim? Asnjë formë ligjore, nuk ka asnjë dokument që lejon ndërtimin. Po si ja kanë vënë tokën për ndërtim? Ata e din, duhet të shpjegojnë ata. A është marrë në pyetje presidenti? Nuk di gjë, nuk di gjë. Nuk kam informacion sepse jam nuk kam. Lejon të bëj një pyetje për portin e Limionit, ka një procedurë dhënie me qira. Autorizimi i presidentit, paktën më aq sa unë di, thuhet që merret kur prona shitet. Ju për çfarë keni bërë kallëzimin? Se kuptoj. Për sa i përket portin e Limionit, që nuk është marrë autorizimi presidentit. Nuk ka lejë nga presidenti. Është ai autoriteti që vendos për pronat e ushtrisë. Edhe për dhënien me qira? Jo, për në qoftë se do të jepej me qira, duhet të dilte nga plani prapë. Pra, nuk është bërë procedura, ka një procedurë. S'ka dalë kjo nga... Jo, nuk ka dalë, kjo është.